Rikthimi i ekipës sonë në shtetin e Prizrenit ka një arsye të veçantë. Sot do të njihemi me Burim Memaj, i cili tash sa kohë po e kultivon krapin japonez në Prizren. Burim Memaj tash sa kohë po merret me kultivimin e kojit, krapit japonez në Prizren. Edhe për kundër punës që kërkojnë këto gjallesa, a i kujdeset për to me shumë dashuri. Lojshmëria ngjyrave i bën të duken magjike. Edhe me shtë më të regoni si irdhe ideja për të kultivuar, për të marrë, dhe më tërë me kultivimin e krapit japonez. Po në fillim, unë i kam pas të avish si hobi, kam punu në Zvicër një kod gjatë, aty kam pas shumë koje, kam pas shumë bashkë me koje dhe prej aty ka fillu dhe thonë dashuria për këta dhe prej atyre në hujnë me nejtë për ta. Edhe ndërkohë tani kam fillu dhe pak ka i farë entuziasmit me ditë qysh po kultivohen, qysh po mujmë i bom, mi shumue, mas me ble gjatë për Japonisë, me prupi jashtit, edhe që aty ka fillu tani edhe kultivimi këtyne. Cila është njëra ndër veçantit e këtyre peshqeve, qka mund të në thoni, dhe më thonë, qka kanë diçka të veçantë që i dalon këta peshqe? Po ngjyrat i kanë veçanta, janë domethënë bukuria aty na shumë lëshmëria e ngjyrave që e kanë, domethënë japin ngjyrë kopshtit. Edhe janë gjona gjalla domethënë që i shohësh për ditë ty rritë, më shmuar këtu te pellgu më shyr 2 orë, 3 orë, domethënë është një film që fillon edhe nuk përfundon kurrë. Cilat janë njërat nga ato vështërsit që përballeni çdo ditë, a e bëni filtrimin e ujit çdo ditë, sa është vështirë më marr me këta peshqe, domethënë me këta krep japonez? Po në fillim ka qenë shumë vështirë, po ndërkohë domethënë pas gjithë këtyre viteve përvojë, ujin është me rëndësi më të shmyshy shumë, shamëll tani pranvera pak ma rezikshme dhe pregatitja e dimrit, mi fut këta në dimrë se këta flajnë dhe më thonë prej djetori teri në Mars, pregatitja me ushqim pak ma të letë në dimën edhe ardhja në pranverë, dhe më thonë gjatë dimrit më në pas pak probleme me bakterje, probleme me parazit, ardhja në pranverë mas 3 muje djetë që kanë ta gjatë gjithë dimrit që nuk kanë, janë pak më ndihshëm edhe duhet mikëshyrë pak a janë regull, ka herë duhet të mi marë mrana në karantena që i kemë natë kujit, mi angrit temperaturën që shë kanë dimnit në 6-7 gradë, mi angrit dikun 20 gradë për mirë të trajtue, edhe është pak e vështirë, nuk është edhe shumë e letë. Kur po flasim për ushqimin, me qëfar ushqimi i ushqenë zakonisht? Unë kam ushqim të ardhën prej Austrijës për momentin, e kam gjetë një ushqim shumë të mirë, është për gjitha llojet e krapit japonez. Do më thonë kam nishin, dyshin, treshin dhe i ushqej gjithë me të njëjtin ushqim. Do më thonë përveç ushqimit, a kanë edhe, a përballen me probleme shëndetësore, qysh bëhet trajtimi i tyre? Po, për shembull tash nëse kanë probleme bakteriale, duhet mi trajtu pak me krip, e bëjmë domethënë 0.2% e sasisë ujit i qesëm krip. Edhe nëse janë diçka më të moja, duhet atë me medikamente të ndryshme. Cilat medikamente? Po zakonisht i sjellim nga jashtë. I porositemi tregojmë pak a shumë simptome të këtyre që i kanë, po për fat mirë nuk kena pas 2-3 probleme të moja. Ka raste pas kultivimit të peshqit që lodhën domethënë omat kur dilën shën vezë. Një dy javë para se mi shtin kultivim, na i qesëm dietë. Edhe gjatë kultivimit, do më thonë, nuk i ushqem, edhe një dy tri javë pas kultivimit, dhe atë herën të lotë, zakonisht në atë kohë, prej humbjes të peshës të mëndë, kur ti lëshojnë vest, aty humbin shumë peshë, edhe e kanë këtë balancimin e mrenshëm, do më thonë, i humbë, nuk e kanë atë freskin, edhe mujnë edhe kam pasë edhe humbje të tyne, që është edhe gjona normale, do më thonë kam hirë dhe kam lezu, pas ta edhe në Japonin ndodhin ato gjona, jo vishë të na, do më thonë të profesionistat matë maj bëtëror, kështu që është e natyres pas kultivimit edhe me humbë ka herë, me pas edhe humbje. Cilat janë ato përfitimet që i nxjerrni nga këta peshqi, do më thonë nga krapat japonez, edhe që ka fitoni, a fitoni për i tyre? Për momentin, do më thonë, shpenzimet e mëdha i kanë ta ushqimin, është kogje i kushtushëm, do më thonë, rryma që përdoret për këta 24 orë pa ndërprehi që është pumpa, kanë shpenzimet mëdha, nuk është që e mojnë shumë letë, për momentin që ka i kultivoj krejt, do më thonë,
ndoherë dalë diçka plus, ka herë dalë pak me minus, punoj se ma shumë i kam hobi këta, nuk është hala fitimi të këta, dhe më thonë që me mujtë me jetu prej tyne. Sa shkon vlera një peshku të tjilë, një krapit të tjilë? Tash nëse marrëm na për om, shamull, do t'i ketë, do t'i pojët kvalitetit lartë. Për shamull, këtu ka peshë që kam pagu te 1.400 euro, flitet për peshë që ka qenë, do më thonë, dikun 30 santin. 40, edhe që ka arë për Japonijës, që në kushtet të moja, edhe është problemi që kur ta marrësh kvalitet. Për me bom të armën, duhet ta pagun pak ma shumë. A ka prej tyre që prodhojnë vezë dhe cilin mund nga cekne prej tyre? Po shamull, ky ka vezë, ky tjetri ka vezë këtu, ky është me vezë, aja ty është me vezë, dhe me thonjen femra, me këtë kam kultivu vitin e kalum, dhe me thonjë si vjetë nuk uzej me shtin në kultivim, ky mundet me hin si vjen kultivim, ky mundet me hin kultivim, ai mund me hin kultivim, domethënë ka dhe masin, është dikun afër 70 cm dhe ky është afër 70 cm dikun. Kan këtë. Ky është mashkull, domethënë këto e përdori për am mashkull. Dhe krejt në fond mund të na thuash se ku e sheni domethënë të ardhmën tuaj në kultivimin e krapit japonez apo në diçka tjetër? Unë punoj zakonisht e mi mbaj familjen me kopshtari, por këta kam si hobi për momentin. Presoj që në të ardhme do të ketë pak ma shumë njerës që marrin kuj. Pse jo të bëjmë edhe na si në Zvicër, në Gjermani, të ke ma shumë pelzin e për kopshtet tona. Historia kultivimit të krapit japonez shënon një kapitull të ri në vendin tonë, duke sjell një kombinim të teknikave tradicionale japoneze, me kushtet vendese për të prodhuar një produkt cilësor dhe të kërkuar në tregë.